Situata e zjarreve ka qënë tejet e rënd vitin e kaluar, një situat që është menaxhuar me shumë vështirësi. Kështu është shprehur nga Kosha drejtori i përgjithshëm i emergjencave civile, Haki Çako, gjatë një takimi që ka patur me struktura drejtuese të prefekturës të Koshës. Çako më tepër se tek automjetet zjar fikse, pajisjet apo mjetet e tjera të këtij shërbimi, është dalur tek parandalimi që strukturat e këtij shërbimi duhet i bëjnë zjarreve. Me këtë ai ka treguar se kryesisht në zonat malore, rrugët duhet të jenë të hapura gjatë gjithë kohës për të lehtësuar lëvizjen e mjeteve drejt vatrave të zjarrit. Ai shkon më tej kur tha se ne mund të kemi kapacitete të shtuara të shërbimit zjar fikës, por nëse infrastruktura rrugore mungon, do të kemi të vështirë për të menaxhuar rastet. Zjarrit janë fenomene natyrore të cilët pothuajse në shumë vende po dhe në të gjithë botën krijojnë pasoja të rënda ekonomike. Natyrisht që Shqipëria, si një vend i ekspozuar ndaj fatkeqësive natyrore, ka pasur dhe ajo problematikat e veta lidhur me zjarret dhe kryesisht në zjarret në pyjen Kullota dhe në Pemtari. Viti 2021 që një nga vitet thuajse rekord me pasojat e shkaktuar. Natyrisht që faktorët e zjarreve ose ndezjes së pyjeve apo të kullotave dhe të peptarive janë të ndryshme, lidhen kryesisht edhe me infrastrukturën apo me disponibilitetin e teknikës apo dhe të gatishmërisë së burimeve njerëzore, por ajo që është më rëndësishme lidhet natyrisht edhe me iniciativa, pse jo edhe kriminale apo iniciativa të tjera që lidhen me hapjen e tokave të reja apo dhe me pakujdesin. Haki Çako, drejtori i përgjithshëm i emergjencave civile për televizionin Sot Shtat, ka bërë me dije se edhe në një projekt me qeverinë italiane për sa i përket pajisjes të shërbimit zjarr fikës, me mjete shumë më funksionale se ato që janë aktualisht në përdorim. Vitin e kaluar në qarkun e Korçës ka patur sipërfaqe të mëdha të djegura, në Kolonjë, Pogradec, Korçë dhe Krushov, ku dhe ka qenë sipërfaqja më e madhe e djegur me pisha.